Rruga alternative që lidh kryeqytetin me Durrësin apo jugun e vendit, ajo nga Ndroqi, po ndryshon pamje. Ky segment do t'jetë në shërbim të banorve me kushte më të mira, sipas kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj gjatë kësaj vere. Është një rrugë e cila ka pas prej kohësh nevojë për një dorë, kështu po bashkojmë forcat. Arëshëre do të bëjë aksin kryesor të gjitha riparimet të nevojshme për një rekonstruksion, ndërkohë që bashkia do të bëjë të gjitha thesat edhe qafat e rrugëve, do punojmë gjithashtu për skarpata. Veliaj kërkoi mirëkuptimin e qytetarëve për vështirësitë që mund të hasin gjatë kryerjes së punimeve. Brenda 20 ditësh, 3 javë, do të kenë mbaruar, le të themi, riparimet kryesore, pastaj do shfrytëzojmë edhe gjithë korrikun kushtin, ku Tirana është më e zbrazur edhe ka më pak trafik që ne të sigurohemi që kur secili të kthehet nga plazhet, të gjejë jo vetëm akset kryesor, por të gjejë rrugët e mahallës vet shumë më të mira se çila përpara se të mbaronin votimet dhe të shkonte për pushim. Kjo rrugë do t'i shërbejë jo vetëm banorëve të zonës për të dërguar prodhimet e tyre bujqësore drejt tregjeve në kryeqytet, por dhe pushuesve që zgjedhin plazhin e Durrësit.